Kosova ka mbushur tashmë 15 vite shteti i pavarur, por ngjarjet që çuan deri këtu mbeten të pashlyeshme. U deshën shumë përpjekje nën represion, u desh një luftë, shumë jetë të humbura njerëzish, e madje edhe bombat e NATO-s mbi Beograd, që të fillohej të flitej për shtetin e ri të Kosovës. Dhe më troq se të gjithë, foli ish presidenti amerikan George Bush nga Tirana, një vit para shpalljes së pavarësisë. Qofse marrëveshja nuk arrihet, ne do të themi mjaft, Kosova duhet të jetë e pavarur. Nga Tirana, Bush sinjalizoi se Kosova tashmë e kishte zgjedhur rrugën e saj dhe askush nuk mund të ndalte këtë. Ndërkohë, dy ditë para shpalljes së pavarësisë, ish presidenti francez Nicolas Sarkozy i kërkonte fëmijëve në një shkollë që ta shkëpusnin Kosovën nga Serbia në një hartë, dhe kjo tërthorazi ishte mbështetje e hapur për pavarësimin e Kosovës. Ju do të duhet ta ndryshoni këtë hartë me Kosovën, u thoshte Sarkozy fëmijëve, duke treguar me gishtë drejt hartës së Evropës, të ngjitur në murin e klasës së tyre. E pas shpalljes së pavarësisë, më 17 shkurt të 2008-s, ora 15:39 minuta, erdhi edhe një mori deklaratash përshëndetëse e mbështetëse. Tani, Kosova ishte e pavarur, kishte edhe simbolet e veta, flamurin dhe himnin e saj.